Ja të kemi rikthyer pas kësaj hapësire publicitare për të ndalur tashmë tek një artiste, një këngëtare që me thënë të drejtën është shumë e re në moshë, është vetëm 23 vjeç. E megjithatë ja ka dalë mban që të korë shumë sukses, edhe numëron me dhjetra çmime. Ndër më të fundit dhe besojmë base më i rëndësishmi është ai viti 2019 kur ajo fiton vendin e parë në një festival ndërkombëtar, festivali ndërkombëtar në Rusi të quajtur New Wave, ku imagjinoni ka konkuruar mes 13 përfaqësuesve nga shtetet ndryshme të botës edhe rrëmben çmimin e parë. Po siç thash, ky është vetëm një nga dhjetra çmime që ajo ka. Sot më shumë se sa këngëtaren, ne duam të njohim vajzën. Vjen nëse luan topi Inis Neziri. Komplimenta vërtet. Unë natyrisht duke hulumtuar paksa dhe më shumë për personazhin tënd, për karrierën tënde, u befasova edhe vet me dhjetra çmimet që ti numëron. Faleminderit. Nuk janë kurrë mjaftueshëm, por si fillim mirë. Ashtu, sinon edhe më shumë. Patjetër. Ndonjë Emmy për shembull? Le mos më prek ndela. Është kjo është le të themi një ëndër në sirtar, një çmim sigurisht. Çmimet jashtë shtetit janë gjithmonë shumë të vlefshme. Okay, sidomos për ato që duan. Ti ke marr disa Rumani, Rusi, Maqedoni, po do flasim, flasim, do t'i tregojmë të gjitha. U lutoj të ftoj të reatohesh nëse ne do të shohim klipin që kemi përgatitur. Muzika i buron në vena, zëri i saj ka dritë. Ne jemi dhe më lartë. Është ftruar skenat më të mëdha që kur ishte ende një vogëlushe, dhe ajo është Inis Neziri. Inisi filloi të bëhej i njohur në moshë të re, duke marrë pjesë në disa festivale muzikore shqiptare dhe ndërkombëtare, ku shpeshherë ka rrëmbyer edhe çmimin e parë. Një këngëtare vetëm 23 vjeçe me një talent të jashtëzakonshëm, ka arritur të bëjë për vete publikun duke interpretuar zhanre të ndryshme muzikore. Inis Neziri vjen sot në Seluan Topi, jo vetëm për të na treguar vokalin e saj të veçantë, por edhe për të hapur zemrën. Inis, ti e lindur edhe rritur në Tiranë, me sa di në një familje muzikantësh, në farë mënyre. Babi, Arbeni, edhe mami Yllka kanë përfunduar studimet për fagot edhe violin, respektivisht. Mm-hmm. Pra babi për fagot, fagot mami për violin. Mami për violin. Po ti çfarë kujtime shke nga fëmijëria? Un kam kaluar një fëmijëri të mrekullueshme faktikisht. Kam jam rritur nga dy prindër shumë të dashur dhe nga një motër e madhe shumë e dashur. Kam qenë ai fëmia i përgëdhelur në familje. Edhe besoj se kam kapur atë kohën që fëmijëria ishte akoma e bukur kur ne dilnim në lagje, luanim me top, me lojra të ndryshme, kështu që jam shumë e lumtur për këtë fëmijëri që kam pasur. Këndoja nëpër shtëpi? Shumë. Këndoja nëpër shtëpi, këndoja me shoqet që kisha në lagje, bënim konkurse shpesh herë. Po të kanë nxitur prindrit drejt muzikës, duke qenë vetë muzikant ata? Ato faktikisht më kanë nxitur, po nga një anë më nxisin, nga ana tjetër thonin që më mirë fokusoju shkollën, se muzika është shumë e vështirë në vendin që jemi, po në momentin që unë vendosa ta marr këtë vendim vetë, thanë okay, ne do jemi këtu për ty në çdo hap. Ti thua, momentin që vendosa ta marr këtë vendim, po ti je ngjitur në skenë shumë e vogël. Mm-hmm. 12 vjeç. 12 vjeç, po, tek gjeniu i vogël. Gjeniu i vogël, pra çmimin e parë tek gjeniu i vogël. Ai ka qenë vendimi im. Okej, okay. Vendimi një 12 vjeçare. Po. Pse mami dhe babi ishin kundër në një farë mënyrë? Ishin pa kundër faktikisht. Duke ditur se si është rritesh këtu, meritokracia, vendet ku do marrësh pjesë nuk është se ke shumë mundësi, por E mbajnë mend këngën me cilën fitove gjeniun e vogël? Ne faktikisht kemi kënduar për 13 javë rresht, por kënga që kam kënduar në finale është I Have Nothing. Dhe zemra ndal është një nga këngët e vetmja këngë shqiptare që ti ke kënduar në ato net, le të themi, të gjeniut vogël. Mm-hmm. E mbajnë mend? Patjetër. Munda? Dhe zemrën ndalë, sa vite pa u parë, dhe ndjenjat mi zgjon, dhe frymë më shtrëngon, një fjalë. Faleminderit. Ta thash pa shumë hezitim, a mund na e kujtosh se ti je këngëtare live dhe me sa di dy vitet e fundit ti këndon live. Po, dy vitet e fundit, po.
Kështu që nuk besoj që e ke problem të interpretosh a capella, kështu jo, me një herë. Jo, është knajsi akoma më shumë. Me sa duket, ky rrugtimi i yti ka qënë me fat, që nga ky moment i ngjitjes në skenë. Le të themi me fat, po. Ti në 2017, në 10 orë, që i bjetë këshën 16 vjeç? 16 vjeç, po. Sërish e vogël, adoleshente. Ngjitesh në skenën e madhe, magjike, po besoj edhe pak sa të frikshme, të festivalit të këngës. Mm-hmm. Si u ndjeve? Ka qenë një eksperiencë shumë e bukur. Edhe mund të them që aty kam filluar që të rritem pak sa, si nga mënyra artistike, po dhe vetë si njeri. Jam përfaqësuar me këngën time Piedestal. Mm-hmm. Një këngë shumë e bukur që më pëlqen akoma dhe mora çmimin e tretë aty. Por mbi të gjitha ka qenë një augur i mirë pasi aty ka nisur çdo gjë edhe karriera ime jashtë, sepse aty më pan menaxherët e mi. Aty më njohën për herë të parë që bën që të më merrnin menaxhim dhe vazhdoja për te Shqipërisë. E frikshme të ngjitesh në atë skenë? I mbajnë mend ato emocionet? E frikshme jo, do thoja, pak emocionuese, po. Po, në atë kuptim e kisha e frikshme. Po. Pra, në kuptimin e emocioneve, ideja që është një sallë mbushur mm-hmm. plot me njerëz. Po, unë dhe ai vetbesimi im i çmendur, sidomos kur kam qenë vogël njëherë, e besoj se e kam përballuar shumë mirë. Po mami me babin, çfarë than pasi pan gjithë këto talente të ndin? Patjetër që shumë krenar, patjetër që shumë krenar dhe kam punuar shumë me mua. Pavarësisht se kur kam qenë vogël thoja, o ma o ba, jo po e di vet. Tani që jam rritur, i kam kuptuar këshillat e tyre dhe i kam bën punë. Po kritik janë do pak? Janë, me ëmbëlsi. Babi është pak më shumë, domethënë s'ma përton shumë babi, po. Çfarë thot? Më duket se nuk ishte mirë tek një nga notat. Babi ishte shumë mirë kjo performanca, po atë ne ke çik zbardhur rregulloi pak. Tani, shumë kompeticione jashtë, kush të shoqëron? Menaxherët, të cilët më pante festivali i këngës, sepse ato merreshin me Eurovisionin dhe vendosën që të kishën e vogël në 2018, do flas ndonjë nga prindrit, vinte me ty? Po, tek festivali i Rumanisë më ka shoqëruar mami. Pastaj tek i Rusisë sikur u rrita vetë dhe mendova që ishte më mirë edhe të shkoja vetëm, ta përballoja vetëm, të shihja se si ishte. Dhe si ishte si eksperiencë? Pra për herë të parë ti shkon në një vend shumë larg, siç është Rusia. Ishte shumë bukur. Domethënë në Rusi kemi qëndruar për 3 javë aty me prova, me atë mentalitetin rus, prova 3 herë në ditë, edhe shumë pak pushim, por që më ka forcuar goxha, edhe besoj se më ka bërë akoma më të edukuar me pjesën e karrierës. Është datë e rëndësishme 12 janari? Po, ditëlindja ime. Unë vdes për ditëlindjen time. Shlaqem shumë kur e festoj. Besoj është më e rëndësishme për ata të dy. Patjetër. Se kështu e kanë nisur në fakt letrën që të kanë dërguar. Oh. Me 12 janarin. Edhe më tha që s'do bëj asgjë. 12 janar. Dielli lindi ndryshe atë ditë dimri, i paqësht. I largoi rreth edhe më largoi çdo problem. Më bëri më të qetë, me fokusin e vetëm në familje, përgjithsisht tek ti. Sa të veçanta ato ditë, mu dukte kaq ngrohtë ajo dhomë spitali dhe isha kaq e lumtur. Sepse linde ti natyrisht. Një bjonde dhe me sy bojqelli. E di që ti nuk e qarë si të gjithë bebat e tjerë? Njëjtë ashtu si sot, ti nuk qanë, se ti e një vajzë shumë e fortë. Të xhelozojmë fakt për menaxhimin e emocioneve. E ftohtë në gjykim, e matur edhe pa frikë. Ti linde me sy hapur edhe nursëze. Me zi prisja të të merja në krah, të shija se çfarë më kishte falur Zoti. U bëra me shoqen time të dytë. Babi u lumturua shumë, edhe pse do donte një djalë. Por për ne ti je një burrnesh, një zonjush e fortë që në fakt na jep siguri edhe mbështetje. Më duket në fakt kaq e pabesueshme se sa shpejt je rritur. Nuk e besoj dot se si ti kujdesesh për ne si kur t'ishe djali i shtëpis. E them këtë se ne nga zona tona, djalin kemi patur imazhin e shtyllës e shtëpis. O djalë, si shtë thoshte babi, në fakt ti e krenari, ti e dhe Klaudia, por ti do t'ngelesh e vogla e përgdhelur a jonë. Ti për ne gjithmon një fëmijë mbar, i qetë, i nisë falimderit që nuk na ke mërzitur as njëherë, që nuk na ke bërë asnjëherë të ndihemi keq, edhe kur mbase kemi gabuar në diçka. Tani duhet të them edhe diçka tjetër që ta thyej pak. Ke shumë teka. Teka në të shqyer, teka në të veshur, më lodhe. Ah, po. Edhe akoma më kujton kanatjerën e bardhë që ta prish. Ashtu sikurse asnjëherë nuk haron ditën kur ikëm në dyqan për streçet e zeza.
të duam Inis dhe lusim Zotin të jesh një vajzë e arrirë në çdo aspekt, pa çfat e shtrenjta jon, mami dhe babi. Eriona, nuk e din qofse është leximi jot, se siç e tha mami, unë nuk paraqaj. Jam shumë e fortë, nuk paraqaj, po. Mami është shoqja ime e ngushtë, është pika ime e dobët, pavarësisht se unë nuk ja shpreh shumë, por ajo është me vërtet krau i më i ngrohtë. Ti natyrisht je shumë e re dhe të flasësh për rrjedhën e jetës tënde natyrisht nuk duhet shumë, se nuk besoj që ke kaluar shumë, po nëse mund të të pyes pak për dashurinë. Kam qenë gjithë jetën e rrethuar me dashuri. Domethënë kam patur fatin e mirë që Zoti afërmit afroi njerëzit e duhur. Kam patur, besoj, zhgënjime të vogla si të gjithë në shoqëri, por mendoj që me vërtet kam patur gjithë jetën njerëzit e duhur në krah dhe i kam akoma, si familjen, si nga ana shoqërisë. Nuk të pyeta për dashurinë e familjes. Unë fole për atë që kam. Pyeta për atë dashurinë e fluturave në stomak, që besoj duhet i kesh provuar. Momentalisht nuk i kam fluturat. Momentalisht jo. Jo, nuk i kam fluturat. Më kujtua, mos gabojmë kur prezentove Melodi këngën të ndë. Thej që kështu të kishte quajtur dikush Melodi, të quante dikush që ta mori zemrën edhe ta theu. Janë fjalët e tua. Po, ma mori zemrën dhe ma theu dhe tani sërse është ngjitur dhe nuk kam më rëndësi fare. Jemi në paqe me të gjithë njerëzit. Me të gjithë. Edhe me atë që të theu zemrën. Po. Ka kaluar. Po, ka kaluar, sigurisht. Sa e vogël edhe, po mendoja, gjithsesi pas ke provuar disi plagët e hidhurat e të ëmbla të dashurisë. Kështu themi ne, sigurisht, ja si ato dashuritë e adoleshencës, ato dashuritë e vogla që duke sigur. Po, jo, jam okay. Mendoj se akoma nuk e kam përjetuar atë dashurinë e madhe që... Dashurinë e vërtet. Po, me zi përpres. Si duhet jetë kjo dashuria jote? Dhe më thënë, ka një imazh të caktuar njeriu i ëndrave të tua? Gjithmonë kam thënë që njeriu që dua të kem krah, dua thjesht të ketë cilësitë që kam unë. Asgjë më pak, asgjë më shumë, por mbi të gjitha në momentin që mbizotron respektin në një marrëdhënie, atëherë zëri se i ketë gjitha. Ti ke provuar festivale, kompeticione si brenda dhe jashtë Shqipërisë, po ku i gjen veten më shumë? E gjej veten më shumë tek festivalet jashtë Shqipërisë. Se? Po duke qenë se mendoj se vokali imi përshtatet më shumë këngëve tuaja sesa atyre shqiptare, plus faktit që në Shqipëri nuk kemi shumë meritokraci, investojmë shumë si kohë, si nga ana financiare për gjëra të ndryshme dhe në fund nuk marrim ato që meritojnë. Ndërsa kur je jashtë shtetit, këto nuk i kanë fare komplekse gjëra të tilla, as avjeçje, as nga vjen, as një lloj gjëje. Thjesht japin ato që ti meriton. Ka një kompeticion specifik me cilin je zhgënjur dhe ke vendosur për shkakun të mos marrësh pjesë më apo? Jo, që mos marr pjesë më nuk e them kurrë, se asnjëherë nuk i dihet, po zhgënjimi më i madh që mund të kem përjetuar këtu është te festivali këngës që mora pjesë herën në fundit. Flasim për festivalin e këngës në Radio Televizionin Publik Shqiptar. Po, në Radio Televizion Shqiptar, po. Aty mund të ishte zhgënjimi pak më i madh. Po pse, nëse mund të ta dim. Po, mendoj që u investova shumë, kënga ishte shumë e bukur, domethënë isha e kuruar në detaje për çdo lloj gjëje dhe ku erdhi fundi nuk mendoj se meritoja më shumë pa. Pse ndodh kështu, mendon? Kështu ndodh në mbar Shqipërinë, mendoj. Mendoj që këdo që të pyesësh është pak i zhgënjur për pjesën që nuk marrin atë që meritojnë. Majsa, mendon ti është çështje lidhjesh apo fakti që ti je akoma ende e re dhe mbase jo shumë e afirmuar? Besoj se talenti nuk ka nevojë për afirmime të tilla, sado un kam qenë 12 vjeç kur e kam fituar Gjeniu dhe që atëherë nuk kam dalur më. Kështu që thjesht janë gjërat e tjera. Ke ti një idhull apo disa idhuj në muzikën shqiptare? Kam preferencat e mia muzikore, po idhuj jo. Idhuj në kuptimin artistik fjalë, ose gjithmonë. Po, e kuptoj, po kam artistë të cilët janë natyrisht shumë të suksesshëm dhe që mbase pse jo do doje të bëje një bashkëpunim. Po, kam preferencat e mia. Për shembull Elvana Gjata, Ylli Limani, Dafina Zeqiri. Do doje të kishe pse jo një këngë me ta. Patjetër, po. Janë me vërtet talente. Se tani janë shtuar dhe shumë faktikisht, po bën këngëtar gjithë, po që këto janë me vërtet ato që ja vlejnë. Letra e prindërve nuk është e vetmja surprizë për ty. Dikush tjetër donte patjetër, me patjetër që të ishte pjesë e këtij emisioni sot. Kush mund të jetë?
Ke ndonjë fans, ndonjë fans të çmendur? Nuk besoj. Do të më kishte shkuar në mendje. Jo. Besoj ndonjë nga shoqëria duhet të jetë. Jo ndonjë fans. Jo, jo. Ose ndonjë djalë që të admiron apo jo, të... jo më nuk ka kështu. Si ndonjë 100% e kuptuam. Ja dëgjoj një herë, shih një herë. Fjongoja ime, dua tanis duke të treguar një peshman që më ka ngel. Tani duke kujtuar disa gjëra, më vjen të qeshku mendoj që kur ti ike në Amerikë, me mendimin për të arritur më lart dhe përbuar, krevati jot, mbërimi, pasira jashtë të kujton banderën tënde. Mendoja se më ndihmonte, por vetëm darë kam lidhje me shtëpinë, pasi ditën mundohesha të dilja sa më shumë, që mos të vuaja mungesën tënde, sepse ne si mi ndarë kurrë. Dilja me shoqërinë, por shoqëria është e përbashkët. Edhe kur dilni, me emri jotë përmendi që gjithë kohës. Shtëpia si kishte me emri shtëpi. Mungon të zërgjës që këndoj 24 orë, humor jotë edhe imitimet e tua. Dhe sa për të titur, një sekret të inisit. Inisi ka një super talent, mund të jetë në gjëndje të imitoj zërgjën, vokalin e çdo personi. Mister C me talentuar, së fumi, dua të mbëllë duke thënë që ti motra të mbëtë gjithë mon baby imi parë. Të dua. Brita motra. Motra ime e madhe, që më shbërë si mami. Kujdeset shumë për mua. Na ka një sekret motra që imiton çdo lloj zëri. E motra se s'bëj mirë që e tha këtë pas ka problem. Do na e bësh ndonjë imitim? Për shembull. Britney Spears po më vjen faktikisht. Oops, I did it again. I play with your heart. Got that from the game. Oh baby, baby. Oops, I think I'm in love. Do dal në regjim pastaj. Mendova se do zgjidhni ndonjë nga këngëtarët shqiptar. Shqiptar. Ah, Samantha, sa dhe më thon shumë që ngjaj me Samantën. Samantha Karavela. Okej. Okay. Sa herë jam shtri në kërët e tu, sa herë jesh ti në kërët e mi, askush më nuk na beson, e humbur jam un, e humbur jet ti. Samantha, ki kujdes? E qau! Shikom. Të kërkuam të kujtosh të copëza këngësh edhe të imitosh pse jo këngëtarë të tjerë dhe faleminderit që nuk na e prishe, po unë them ta mbylli me një këngë tënde, si thua. Edhe unë jam shumë dakord për këtë pjesë. Kë do na këndosh? Këngën time të fundit, Sanet. Sanet. Për çfarë flet kjo këngë? Për dashurinë, Sanet Bajrum. Për dashurinë, po. Sanet duhet të presim. Jo, nuk e kam shkruar vetë. Se e di që do më ngacmosh. Nuk e kam shkruar vetë. Po se ti jete tek shkruese dhe mendova që jo, teksti është shkruar nga Deza, dhe është punuar me gjithë Sardin, dy çuna shumë të talentuar dhe dua t'i falenderoj publikisht për këngën perfekte. Shumë bukur. Sanet nga Inis Neziri, unë largohem duke të të falenderuar pafund që ishe sot në emision. Faleminderit, faleminderit. Inis Neziri. Ju, me ty flej edhe pse si e me mu. Në ndërpash me tjetërën të festu. Sa ishe këzu. O drit, a i mirë. Tani që ti pa mu je i lirë. Se pa ty unë e kam shumë vështirë. A mune me thirë. Edhe sa net. Sun.
Come calmelote.